Klara Apotekar Loriana Kuka e ka fituar medaljen e argjen në turnirën e madhë të gjurës Grand Prix në Izrael, pasi unë posh në finalen nga Slovenia, Klara Apotekar, të shtunën mbrëma në Tel Aviv. Duke i asiguruar Kosovës medaljen e dytë në përgjithsi nga ky turne, pasi Majlinda Kelmeni të ejnë të nëmori medaljen e artë në kategorin 52 kg.